Gjithmonë bajnë ledhje për përtarmën e grus e ti sfoqohesh me drejtat e tua. Stop thuj diskriminimin ndaj femrës. Thuj një herë për gjithmonë stop diskriminimin ndaj femrës. Stop dezifiktimit ndaj femrave. Stop. Në të destaktruofsh, a një shëblok që i knejt kalzojnë e ty kuder. Ti smerver se ti je primitiv, se ti shkon ke Gjermank, ta kishë bani e raus me gjisht vogël,